rajonet e plazheve. Në datë 27 janar, Ministria e Turizmit dhe Agjencia Kombëtare Bregdetit, si institucion varësie i kësaj ministrie, kanë hapur sistemin online për mes akshit të aplikimit të stacioneve të plazhit, të cilat mund të jepen për menaxhim nga subjekte private. Kjo datë erdhi mbas 4 muajve punë shumë intensive midis ministrisë dhe të gjitha bashkive të Bregdetit, përfshirë bashkinë e Sarandës, për të saktësuar parcelat për të bërë hartëzimin e Bregdetit dhe sidomos për të shmangur bivendosjet, për të unifikuar gjuhën e hartëzimit, sepse nga një analizë që i bëm vitit 2021, konstatuam që bashkit i organizonin hartat në mënyrat ndryshme. Nuk mund të tolerojmë më që në për plazhet, që më falni, por nuk janë të askujt. Plazhet janë pronë publike. Kjo është arsyeja pse menaxhimin e tyre, rregullat e menaxhimit plazheve, kriteret i përcakton VKM-ja, duke u njohur tagrin e menaxhimit institucioneve publike, siç është pushteti vendor dhe pushteti qendror. Detyrimi për çdo subjekt që aplikon për të marrë një stacion plazhi, për të mos qenë debitor në sistemin e tatimeve qendrore apo vendore, është kusht i panegocueshëm. Do duhet që çdo subjekt të paraqes bashkë me dokumentat e tjera, të cilat janë të gjitha të paraqitura në sistem, ne kemi shpërndar edhe një video që shpjegon cila është procedura. Nëse kjo nuk është shpërndar nga Bashkia Sarandë, ju lutem të bëhet, do t'i kërkoja dhe shoqatave që ta bëjnë një gjë të tillë, sepse është shumë e rëndësishme ta shpërndajmë informacionin, mos vi njëri të thotë pastaj unë nuk e dija. Subjektet duhet paraqesin dokumentin që nuk janë debitor në asnjë nga sistemet e taksave dhe tatimeve, qoftë në rang vendor, qoftë në atë qendror. Grupi teknik i shqyrtimit të aplikimeve, që ndodhet pranë Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, shumë fort i monitoruar nga Ministria e Turizmit, do të marrë 10 ditë kohë, pra në 10 mars do të ketë bërë shqyrtimin e aplikimeve dhe do dërgojë përgjigjet e para për refuzim, për mosplotësim kushtesh apo për miratim paraprak, nëse kushtet e subjektit janë plotësuar. Procesi vazhdon me një etapë të dytë. Detyrimi për çdo subjekt që do të menaxhojë një plazh për të pasur një pikë një njësi sanitare është kusht i panegocueshëm gjithashtu. Detyrimi për të pasur vrojtues të plazhit është kusht i panegocueshëm gjithashtu. Dhe këto kushte nuk do të mjaftohemi që thjesht të plotësohen me letra. Pra, po marë rastin e vrojtuesit plazhit, thjesht të na tregohet kontrata. Do të kemi monitorim shumë të rrept. Ministria e Turizmit i ka tashmë të organizuara skuadrat e monitorimit, që fillojnë nga ministri, zëvendës ministrat, deri tek specialistët që kemi në territor. Jemi të gjithë, Ministria e Turizmit nuk merr leje zakonshme si vjet, fare. Sepse, kur bëjmë analizën e problemeve që kishim vjet, duam që ky vit, jo vetëm të jetë më i mirë dhe të mos kemi probleme të gjitha lojeve, që nga rendi deri tek pasërtia, që nga shërbimi deri tek harta turistike, por duam që të jetë shumë i mirë, jo më i mirë, të jetë shumë i mirë. Gjatë monitorimit, në vitet e kaluara, kemi konstatuar që vrojtuesi plazhit kontraktohej si i tillë dhe përfundonte si kamarier. Pastaj, na ka ndodhur fatkeqësi në Bregdet, pushues të cilët kanë humbur jetën pikërisht aty ku ka munguar vrojtuesi. Dhe përgjegjësia është shumë e madhe. Nuk është thjesht morale, nuk është thjesht administrative, është penale, më tej. Tjetër kusht shumë i rëndësishëm, se dua t'i them shumë qartë që në fillim, është çështja e strukturave të bareve në për plazhe. Ato që quen jo në Shqip, po që shpesh përdoren si beach bare. Atere, për subjektet që aplikojnë për spari dhe duan që në parcelën që do menaxhojnë të kenë një bar, kjo struktur
pa tjetër do të kaloj për miratim pranë Agjencisë Zhvillimit Territorit, do të miratohet në Këshillin Kombëtar të Territorit. E di që do më thoni, disa prej jush, shikone e bëm vjet, por u zvarrit, humbëm kohë, nuk arritëm. Kemi bërë një dakordsim me Agjencinë e Zhvillimit Territorit, kemi dakordsuar afatet, data përfundimtare për t'i paraqitur projektet e bareve të përkohshme në përplazhe është data 25 mars, me qëllim që ne të kemi kohë të shqyrtojmë, të organizojmë një këshill kombëtar të territorit të dedikuar për këtë, me qëllim që brenda aprillit të merret miratimi i këshillit kombëtar të territorit dhe vetëm pas marrjes së këtij miratimi mund të kalojmë në fazën tjetër të pagesës së qeras pranë bashkive dhe të lidhjes kontratës. Pra që të mos marrim pengas njëri, i kemi filluar punët në kohë dhe kemi bërë një kalendar të llogaritur shumë mirë, të cilin Ministria e Mjedisit, e Turizmit dhe Mjedisit dhe unë personalisht e ndjek çdo javë. Mbas datës 1 maj, çdo strukturë, qoftë hotel 30 vjeçar, qoftë hotel me emër të madh, qoftë hotel ku shkon flej ministri apo kryeministri, nëse i kanë strukturat të papajisura me lejen e KKT-s, do t'ju prishe. Stop ilegalitetit, unë vetë po shkoj në çdo bashki, isha Durrës, erdhan Saran, do vazhdoj me radhë në gjitha bashkit e Bregdetit, dhe nuk do rreshtim së shpjeguari dhe së komunikuari së bashku për çfarë do lloj paqërcie apo për t'ju ndihmuar në hartimin e gjitha procedurave. Qëllimi nuk është të frenojmë, qëllimi është të nxisim biznesin, qëllimi është të krijojmë mundësi të barabarta për biznesin, konkurrencë të ndershme për biznesin dhe sidomos e lash në fund, po jo për nga rëndësia, të zbatojmë ligjin. Dhe besoj është dhe në interesin tuaj dhe në interesin e gjithve që të jemi konform ligjit dhe ta bëni biznesin rehat. Nuk keni asë pse shikonin sy inspektorin kur ju vjen dhe sidomos asë të mos keni arsye të hynjë në një situatë që pas e do t'ishte penale për të korruptuar inspektorin që a i të bëjë si kurse she, sepse do t'jeni njësoj të gjykushën dhe të dënushën si a i që korrupton dhe a i që korruptoj. Dhe më thoshte një mik, tha, ke shumë drejta me këtë punën e plerave, tha, se ja, tha, isha me një meca miq të huaj, tha, që po i shëtis janë për Shqipëri, dhe ata, tha, vini re dhe fillova ta shifja Shqipërin, tha, me sytë e tyre. Dhe pash, tha, që kemi shumë plera. A i ma tha, pa dashje këtë gjë. Po pse duhet heqim sytë tanë e të vendosim sytë e turistve për të kuptuar në çdere gjë e kemi lënë këtë vënd? Plerat rrugve, plerat anashpyllit, shkoj me lëm atje, kthejmë kokën, në fakt i kemi po në shpinë tonë. Saranda është shtëpia e të tërve. Plazhi nuk është pronë e askujt. Via bregdetare është pronë publike. Është po aq plazhi im ky këtu që jetojnë Tiranë, sa që është edhe plazhi juve që jetoni në Saranë, sa që është plazhi edhe i, ku di unë, ati që vjen nga Elbasani për të bërë pushimet në Sarandë. Do të ketë një grafik të caktuar, të bërë nga bashkia, ku çdo subjekt t'i nxjerri mbetjet e veta vetëm një herë në ditë, në orën që do të kaloj makina për t'i mbledhur. Mos respektimi i këti regulli do t'jeti ndëshkusëm, i ndëshkushëm. Unë po përgatis vendimin e Komitetit të Turizmit dhe urdhrin e ministrit që parashikon ndëshkime nga inspektoriati kombëtar për subjektet, hotelet të cilët nuk do të respektojnë këtë regull. Për ndryshe, situata është e pamenaxhueshme. Unë e mirë kuptoj interesin e bizneseve për të pasur bare ku bëhet zhurmë, se mlidhet rinia, konsumohet më shumë pije, tjere tjere, më shumë para. Por nuk mund të vazhdoj pa kut e pa kontrol dhe pa limit kjo punë. Duam s'duam, Saranda është edhe qytet, është edhe hotel, është edhe plazh, është edhe bare. Po, prania e diskove në mes të qytetit, të cilët nuk arrin të bëjnë izolimin akustik dhe në çdo orë bëjnë një zhurmë të tmerrshme që tërbojnë dynjan me duke krijuar në gjirin e Sarandës një kakofoni të tillë, ku njëri bie daulles e tjetri bie violinës, ku njëri uluret e tjetri bërtet,
më ka qëlluar në disa disco edhe më poshtë, të shkoj me një zhurmë të tmerrshme, ndërkohë që nuk ishte asnjëri. Zona duhet të jenë të ndara. Ku lejohet, ku mund të ndërtosh një biznes që bën disco, zhurmë, ku ka zona që duhet të jenë të qeta, me fasha orare, kur mund të bëhet, si mund të bëhet, do të bësh biznes me zhurmë, siguro izolimin akustik. Nuk ta kam për borç të tjerët. Dhe këtu nuk do të lejojmë. Një ndër ankesat e mëdha që kemi edhe në Sarandë dhe në Himar, nga 90% e pushuesve, është se 10% që janë brezi i kalamajve të mi, duan zhurmë. Ashtu si kurse ne po punojmë sot, për t'ju lëmë fëmijëve tanë plazh të pasër, Shqipëri të pasër, fëmijët tanë nuk mund të marrin peng 90% familjarëve me zhurmë. Dhe e fundit, po jo më pak e rëndësishme, është ndërkohë e hapur thirrja e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për projekte të promovimit dhe të zhvillimit të turizmit. Thirrja është e hapur, është online, gjithë kriteret janë aty, pra në të njëjtën kohë, ne jemi të organizuar si qeveri, pra nuk është çështje e Mirelës kjo, as e ministres dhe as e Ministrisë së Turizmit. Ky është vizioni një qeverie që turizmin e ka degën kryesore të zhvillimit ekonomisë. Nuk po flas për infrastrukturën, se edhe i përmendi kryetari, po janë është realitet në cilin jetojmë dhe si po ecën, por po flas për programe të dedikuara për turizmin që janë të gjitha të hapura ndërkohë që flasim në përgatitje të sezonit turistik 2020.